Jemi rikthyer në studio në bisedat tona të mëngjesit, gjithmonë përpara se sa të dalim në transmetim, të ftuarit tani shkëmbejmë edhe dy fjalë për të kuptuar diçka më shumë rreth tyre. Ne kemi lënë pas festat e nëntorit, festat kombëtare të rëndësishme të gjithë popullit shqiptar dhe me rastin e festave bëhen dhe organizime të ndryshme apo jo Arion? Është bërë dhe është organizuar dhe Miss Kuqezi dhe sigurisht kanë dalë dhe bukuroshe nga ky kompeticion dhe ne kemi fatin të kemi dy prej tyre pikërisht këtu në studio, po un them që Ariola, t'i prezentoj se unë me emrat nuk jam mirë. I prezentoj unë, ose më sakta do të vetë prezentoj, po prezentoj producentin e këti kompeticioni, është zoti Shpejtim Nezeli, cili Zeneli. Zeneli. Gabova dhe ti me emrin. Është gabova dhe unë me emrin. Mirë mëngjes, vajza, mirë mëngjes. Mirë mëngjes dhe vajzave. Zoti Shpejtim, kënaqësi t'ju kemi në studio, bashkë edhe me dy bukuroshe tona, do na ndihmoni ju që t'i prezentoj. Po, se cila bukuroshe prezentohet vetë, mas mirë kështu. Atëherë, unë quhem Pamela Murati, jam 15 vjeçë dhe vim nga qyteti i Tiranës. Jam 1.73 e gjatë dhe studioj viti parë gjimnaz. Mystrim Keta në Tira. Po, çfarë titullin mban ti? Atëherë, unë Miss Kuqezi fitova çmimin e parë, pra Miss Kuqezi 2020. Pra ti e Miss Kuqezi? Pa tjetër. Si dhe dy çmime të tjera, si imazhi i Best Style, i më falje, imazhi i Best Channel dhe imazhi Univers Resort. Po, vajza tjetër? Atëherë përshëndetje, unë quhem Merisa Shyra, jam 17 vjeç dhe 1.76. Vim nga qyteti Korçës dhe studioj në Gjimnazin Mysllim Keta Tiranë. Po këtë prezantimin për gjatësim se bëhet. Pas janë mise pra. Po janë mise pra, mise tregojnë edhe sa të gjata janë. Se sa të gjata janë, ka qenë kriter. Nuk jesh mis dhe ti jesh 1.42 për shumë, 1.45, jo. Ka qenë kriter ky zoti Shpejtim? Po. Me qenë se është kriteri 1.70, sepse në konkurse bukurie, qoftë në Shqipëri, qoftë në arenën ndërkombëtare, duhen kushtet, gjatësia, pesha, plus edhe është pika parë që i kërkojmë edhe gjuhën e huaja ti din. Gjuha angleze, gjuha turke apo ndonjë gjuhë që është... Në një bashkëpunim të mundshëm, kjo e gjuhës, është për në një bashkëpunim të mundshëm, ndoshta, për shkak të fituesit do të di anglisht se ndoshta mund të çohet në një kompeticion ndërkombëtar. Sipari do të shkojnë në muajin janar në Turqi, një sfilat mode Izmir Fashion Week. Gjitha fituset kryesore, gjithashtu edhe secila nga këto vetë do të përfasojnë shtetin shqiptar në arenën ndërkombëtare, po më mirë është t'ia lëmë këtyre vet emocionet. Jo, pse, është interesante në fakt të dish se si dhe se si krijohet një konkurs bukurie dhe se si zhvillohet mbi të gjitha një konkurs bukurie. Ju sa vite keni që merreni me këtë fushë? Miss Kuqezi është viti 4 këtu në Shqipëri që mbajnë, këtë vit u mbajnë në Univers Resort, ku vajzat ishin në këmp, aty ishin goca nga Kosova, nga Maqedonia, nga gjithë Shqipëria, faktikisht 38 vajza. Për kujdesin e veshjet është përkujdesur Lady Diana, e cila me kostumet më të bukrat mundshme i ka shkëlqyer vajzat në skenë. Posa saj ka qenë edhe juria përbërë nga njerëz të rëndësishëm, si dhe këngëtari Masar Sinani me këngën Kuqezi që është lidhur eventi bashkë me këngën e zotëriut. Po pse erdhi nevoja për të krijuar një kompeticion të tillë? Kjo është që në Shqipëri ka kompeticione të cilat janë. Është një konkurs festiv, meqense është fest, dita flamurit edhe vendosëm që të gjithë shqiptarët i bashkëm në një vend. Juve vetë nga jeni me origjinë? Unë jam nga Prizreni. Nga Prizreni. Megjithatë, ky kompeticion i përfshin besoj të gjitha trevat ku ka shqiptarë dhe nuk besoj që ka Për mua ka qenë edhe një gëzim në Miss Globe fitoi goca nga Kosova. Po. Kolgeci, Lorinda më duket. Edhe i uroj suksese, sepse nuk ka rëndësi kush është producent, po shyshu që e fitoj një kosovare këtë e ndërkumta. E vërtet është, na bënd të ndihemi të gjithë mirë. Vajza, ju kur morët pjesë në këtë kompeticion, kishë dëgjuar më parë për të? Po, kishëm dëgjuar dhe mendova që pse jo mos marrë dhe unë pjesë një eksperiencë e re, po na priste dhe jam e lumtur që njoha Shpejtim Zenelin, që u bë menaxheri im dhe mora pjesë në një kompeticion të tillë. Ishte nder për mua. Ndërkohë që kurioz jam të di për te përgjigjes që presë edhe nga vajza tjetër, përse ky lloj kompeticioni dhe jo një kompeticion tjetër, se siç e tham, siç e tha dhe Shpejtimi, ne kemi kompeticione shumë të mira në Shqipëri. Pse përzgjedhet pikërisht Miss Kuqezi? Një pyetje shumë e mirë kjo për ju, por
Mendoj se pasi menaxheri më dha një mundësi që unë të jem pjesë e saj. Mendova që pse jo mos të marr pjesë. Domethënë ka shumë kompeticione të tilla, por kjo ishte ndoshta ai më tërheqës për ty. Ndoshta një ndër më të parat. E kuptova. Po për ty? Gjithashtu edhe serioziteti në punë, falë zotit menaxher shpëtimet edhe stafit të tina ka bërë akoma më tepër që ne të shkojmë në këtë kompeticion. Kuptova. Çfarë plane keni tani që u bë pjesë te këtë kompeticion? U bë pjesë e një bote të re, pjesa e nisit, hera herës edhe shumë nisën ne i shohim edhe si modele në të ardhmen. Ju si keni këto parashikimet për këto kanë realizuar setet fotografike janë përgatitur? Për në të ardhmen, për sa i përket pjesës së modelingut, mendoj pse jo mos të jetë një punë e imja, dhe por pavarësisht kësaj do të mbarojmë njëherë shkollën, pastaj të tjerat, por mendoj se kjo punë do më hapi shumë dyer, le të themi, dhe mendoj se do vazhdoj gjatë. Po ku e shë e vetën ti në talë? Në shë në botën e bukur të modelingut? Po, pa tjetër që pra ne të thate gjatësin. Po përvajtë në tjetër? Pikës pare, pikësynimi pare shkolla normalisht, më pas vjen hobi që kam më tepër për modelingut. Për ty është hobi, domethënë, është një gjë që do ta vazhdosh krahas shkollës nëse do të jepet mundësia. Në të fundit shkolla është kryesore dhe çfarë ndëron të studiosh? Për menaxhim biznes. Menaxhim biznes, kështu që të leku ke lekë. Ndërkohë për zotin shpejtim, nëse më lejon, kisha një pyetje. Është e vështirë të punosh me 38 vajza të reja që ne në përgjithësi të vështirë kemi të menaxhojmë një motor, një kushurir, jo më të menaxhosh 38 vajza, të vendosësh të gjitha në një të njëjtën peth, pra të bëhen mise, të bëhen modele, sepse siç e thanë vajzat, vjen edhe menaxheri tyre. Po, unë kam shumë lehtë se 28 vite punoj këtë punë, sepse nuk është punë e lehtë, punosh me gjenerata të reja, ti je i pari pedagog, ti je si print. Edhe më lehtë është ti adapton edhe percepton çdo lëvizje të tyre, se këto vajzat pas që e mbajtën programin Miss Kuqezi, ne kishim në 28 nëntor te kompleksi Pafa, i cili ka qenë një mikpritje shumë e mirë. Vajzat kanë sfiluar me veshje tradicionale, duke i kënaqur edhe mysafirët prezent në skenë, por sa i përket punës me vajza është kënaqësi të punosh, sepse çdo gjenerat pas atyre kemi pasur edhe fëmijë të vegjël në skenë për 28 nëntor, domethënë për Miss Kuqezi. Nuk është vetë që të kemi gocat edhe çunat i lëmonësh, po për çunat e kemi lënë mis pavarësia, mister pavarësia në Kosovë që do ta mbajmë më në shkurt. Pra, do të ketë një event tjetër. Po. Si është realizosh këto evente në kohë pandemie? Është vështirë, po pe menaxhim sepse edhe sponsorët nuk financojnë. Por ne kemi arritur fal mbështetjes së sponsorëve standard ti organizojmë. Ne ta kemi historikët. Po, ne kemi organizuar edhe një event vitin e kaluar pak më interesant, Miss Freedom of the World, ku Miss i Serbisë të bëri Shqiponjën. Oh. Po, Ivana... E masakruan mediat serbe? Po. Ishte kompeticioni im që bo bombardim bile u shpalla nga presidenti Vučić person non grata. Non grata. Ju nuk e detyruat, ju... Jo, absolut. Ajo me vetëdijshmëri, ajo loboj për vete, e fitoj në shtetësinë austriake, bëri shtëpi nga shqiptarët dhe makinë, përfitoj nga një publicitet, një audiencë. Që nga treguar vajzë dhe mënqur. Po, do të bëjnë një shenjë unë? Që shenjë mund të bëjnë fëtoj sa para? Në shqiptar jam... Nuk, jasë që e. Êshtë mandru që një sërbe të bëmë. Pa tjetër, do t'ishte ta mam lajmë bombastike dhe kam përshtypjen edhe mediat do t'a kritikonin shumë. Nuk e kanë ndjekur si situatë, po besoj është për cilë edhe në Serbi. Në Serbi, në Balkan, ka shku lajmë deri në Gjermani e Zvicër. Shumë interesant në fakt se si mund të bësh që një kompeticion të flitet dhe të ketë mundësi të lakohet edhe nëpërmjet këtyre gesteve që ndoshta në parim mund të duken kështu të thjeshta, por shirama ju japim vëmendje jo vetëm personazhit, por japim vëmendje edhe kompeticionit ku personazhi merr pjesë. Ajo ishte një reklam shumë e mirë për mua. Cila është arritja më e madhe që ka marr një nga vajzat të tuaja që ju jeni krenare për krenar për këtë arritje? Para dy viteve për shembull u zotën e Miss Pavarësia Klea Bushi. Me siguri Ariola Njef, fitusja e Miss Shqipërisë pas 3 muje, edhe unë kam pas kënaqësi që dërgoj vajza në skenën botërore si Elva Panën, i cila fitoj në Kinë 3 çmime, pas taj Hygerta Karaj, çmimin e dytë, në Kinë shumë vajza në Turshi, në Indi,
në përvendet e ndryshme të botës, qohet Bulgaria. Pra është një mundësi e mirë për të ecur në botën e modeleve. Po, ato që dojnë me hec, ato e kanë fatin duart e veta. Tash duhet ta shfrytëzojnë rastin, ta tregojnë inteligjencën, performancën, jo të tregojnë budallaki apo diçka tjetër. Është vështirë që të ajo që tha Arioni pak më parë, të merresh me 38 vajza, sa arrin ato të disiplinohen, sepse për t'i menaxhuar të gjitha duhet të ketë një si thua rregull strikt. Për shembull, nuk e di gocat si e kanë përjetuar si eksperiencë. Le të tregojnë si kanë kaluar në Elbasan vet. Fal mikpritjes universitetit ne kaluam jashtëzakonisht shumë mirë, sidomos dhe me vajzat që nuk pati as konkurrencë. Mund të them, midis vajzave të tjera mund të ketë, por midis me dhe vajzave të tjera nuk ka pasur as grindje, as xhelozi. Kemi qenë dhe akoma dhe sot mund të them që ekziston miqësia midis nesh. Të kam duar trofitur ku ke fituar, domethënë. Po. Jam shumë e lumtur që më respektojnë akoma. Ti u surprizove për këtë fitore apo e prisje? Patjetër që po, të them të drejtën nuk e prisja. Ndoshta mund të fitoja një çmim tjetër dhe jo më kryesorin. Një çmimin e parë. Po ti ndërkohë kishe të preferuarën tënde përveç vetes normalisht. Patjetër që ka pasur shumë vajza të bukura aty, si Nola ose Paola. Nuk i njohim emrat, kështu që janë me siguri vajza shumë. Nola është një gocë nga Maqedonia, nga Kosova. Vajza tjetër është nga Hasi, e ka thyt tabun sepse nga rrjeti veriu të vish me një vend në qendër do të marrë pjesë në konkurs. Është pak e ndrim mentaliteti, sepse kur vinë gocat nga Tropoja, nga zonat e Borelit, apo Kuksi, është pak Dibra, këto jenë pak e rrethe që nuk them, jenë me tjetër mentalitet, po ndryshën është në fushën e modelingut, sepse Tiranë është kjo e zakont, ka hecur... është hasur më përpara. Po, nuk të bënë më përshtypje. Po, e kemi pasur edhe një këtë hasin në Kosovë, ato pengesat e para në fillimet e 93-94, tash është bërë një gjë normale. Është bërë një gjë normale. Si e kanë përjetuar familjarët të tu? Pavarësisht çdo gjë, ata kanë qenë të surprizuar nga kjo gjë. Nuk e din nëse ata e kanë pritur si unë, por mund të them që janë shumë të gëzuar për këtë fitore që unë kam marrë, për këtë çmim. E titujt në përgjithësi të bukur janë, ha? Kujt nuk i shijoj në fund të fundit. E njëta gjë ka qenë edhe për ty? Po, isha surprizuar nga çmimet që mora. Falenderoj jurin për çmimin që mua më vlerësuan dhe për sa i përket familjes, normalisht ka qenë përkraja ime më e madhe gjatë gjithë kësaj kohe dhe është deri më sot. U gëzuan shumë. Edhe për këtë gjë falenderoj publikisht. Po, dhe me shoqërinë duhet të jetë interesante, domethënë shumë një ditë më përpara ishte thjesht një vajzë normale, të kthehet në klasë për shumë misi ku qezi. Edhe të shohin edhe ndryshe shokët edhe shoqjet e klasës. Nuk e di si mund të jetë për ata, por unë vetëm gjithmonë e njëjta me karakterin tim. Po shumë e kuror vetëm klasa apo? Jo. Jo, po unë për shumë do ta kisha bajçi kështu, e kështu si jo unë njëti jam, po do më kurorën që kthehet tutje ja, për të evidentuar veten time. Po për ty si ka qenë në rikëthimin e normalitet pas titujve? Mund të them që ka qenë normale çdo gjë. Nuk është se unë personalisht nuk kam dhënë atë... Me vëmendje më shumë nga klasa për shembull, jo? Jo, kam munduar që të ruaj atë normalizimin që kam pas qenë pare dhe deri tani. Por rëndësi është se të dyja janë me njëjtën shkollë e nuk e kanë njoft njëra tjetrën. I vërtet? Po. Erdhan nga Kosova i Bashkove. Po ti kurora lejohen di kurora në një shkollë? Lejojnë, ha? Kushta meritoj më e mira, normal që lejojnë. Jo, ne kemi pasur edhe fotografën tonë Bleona Meta, si dhe Miken Sedini, të dytë kanë përcjellur vajzat me setet e ndryshme fotografike. Në Kosovë kanë realizu me veshin tradicionale kosovare. Me dimije me veshin kosovare. Le të regojnë vetë. Sërje e Mel, ka pasur një pritje shumë të ngrotë dhe atje përgrimin tonë në kujtes Studio Venera. Jo, mos vazhdo më me falenderime se jemi, do më të ne bëm. Jo, ishin duke bërë fotot, ishin fotot të e realizu, edhe këto s'kan pak si veshje tradicionale kosovare, dua edhe një, ata, o, shkoni se ora policore, për jo zë shkoni hane bukse edhe pa bukë. Po, se në Kosovë kishte tjetër orë policore. Në qëfar vëndi në Prizren? Në qytetin e Ravesit ishte seti fotografik, por ne u duke nga Ravesit shkojmë në Prizren. Këto gocat janë shumë kurioze, vetë ndoshta i keni parë veshje tradicionale kosovare. Janë shumë të bukura, ç'është e vërteta. Janë shumë të bukura dhe vajzat shqiptare besoj se i kishin parë edhe në ndonjën nga afër ato lloj veshje. Edhe këtu e kemi realizuar me misin një set fotografik me vello në qendër
të Tiranës. Brenuse, do me thënë. Bën mnuse, pak, se ne nuk jemi të ajo zhveshja e vajzave, po është të tërgëm një stil tjetër. Me pak fjalë, në këtë kompeticion nuk ka një stilat me bikini? Tek unë ja. Nuk ka? Tek unë ja, sepse unë nuk i preferoj, edhe shumë i sa më thënë, ti pak je fetar, kështu, nuk është të puna pjesës besimit, po është... Me këtë kompeticion vikan edhe nga hasi me qef të madhë, se s'pasë të pojë zhveshje. Edhe kjo është ajo që i shtynë edhe vajzat e rrethëve të ndryshme të vinë, se qoftë edhe situata dhe në Maqedoni është njëtë si nga hasi, ato komplekset. Por, vërtet, edhe vajzat nga Maqedoni ishte edhe një sportiste kickboksere. E, kisha kujdes, mos më më shonë ndonjë. Ajo fitoj normalisht. Po, Nola Musaj, fitoj. Po, fitoj, se nëma e kickboksiere, kush e rezikon të. Nuk rezikuan, nuk rezikuan. Nuk rezikuan. Se si di. E kemi pasë dhe shushusën e 4, të cila ishte nga Korsha, po jeton edhe studion në Durrës, edhe të dy prindrit i ka, është krye familjare. Edhe ishte nën? Jo, ajo krye familjare, do më thani, i kanë vdekur në këtë rastin e tërmetit prindrit, edhe faktikisht, ajo ishte, tash edhe nga fundjava ndryshe, i kanë dhe në studimin në Universitetin e Evropian të Tiranës, edhe e ndi një respekt për atë vajzë që të kujdeset për dhezrit e vete, motrat e veta, në moshë ka që të rri. Shumë interesant në fakt të kjulloj kompeticionin, së të mos fakti që nuk i zhveshin vajzat, por i veshin me tradit dhe nuk i zhveshin nga tradita. Kjo nuk do të thotë se kush bën sfilata me bikini, bën një gjithë të keqe, absolutisht. Jo, absolut. Misi në përbot djetë që gjukon së pari duke në vajzës dhe më pas personalitetin në përmjet intervistave që bën. Por që interesant, është një gjë ndryshe. Pak me ndryshu se edhe vetë revistat amerikane që jenë të njohura për daljen e vajzave me foto artistike, kanë filluar ti edhe ata ti veshin, të ndrojnë stilin, sepse u bo tabu kjo. Nuk e di nëse e keni ndjekur, po para, nëse nuk gaboj, vitin e kaluar, apo para 2 vitesh, në Itali konkuroj në Miss një vajzë që i cila nuk ishte një këmbë, ishte amputuar fatkesish nga një incident, dhe sfilonte me një këmbë artificiale dhe bëri shumë bujë në Itali, kjo gjë ishte ere parë, sepse ndryshoj tabun e bukuris, pra bukuria nuk ishte më çdo gjë perfekcion, po ishte edhe një gjë ndryshe. Që pa tjetër kompeticionet të tila duhen, duhen edhe të sjellësh diçka ndryshe në fund të fundit. Përsa i përket kurorës, është e njëta kurore cila kalon nga vajza në vajzë, si është tradita? Të ne është një stil, vajza që e fiton kurorën e mban dhe e gëzën. A, sa bukur. Dhe vajza tjetër, në vitin tjetër e ka kurorën tjetër. E ka një kurorë tjetër, do më thënë ti e ke kurorën në shpinë të nda. Në thënë, kur të bësh nënë të uroj në momentin më të lumë tërtjetës të ndë, do kesh diqka në shtëpi që do të pjesi vajza ose djali, o ma, po e o kurorë atje së përre ma. Që i për babi që ka makë? Bile, bile. Dhe këto tash në të përfasojnë shtetin shqiptarë në vendet e ndryshme, mund t'i thoni? Atërë, unë jam krenarë që do t'a përfasoj shtetin tim në Turqi, në një kompeticion. Si në Turqi, do të thënë menageri im shpetim të Neli më përzjodi për këtë kompeticion. Dhe të falenderoj shumë publikisht për këtë mundësi që më dhe. Pra në Turqi, do të shkoj Miss Kuqezi, ndërsa... Mua më është dhe mundësia, falë zotit, menagjër shpëtimi, që të profesor shtetin shqiptar në Kinë. Në Kinë, ty më larkë ty. Qëshur zotit, ande i kanë baruar punë me Covid-in, qëshur që mund të shkosh e qenë. Dhe shkosh, apë, dhe në Turqi nuk është dhe ka shumë probleme, shqiptarë dhe dhëtojnë rehat drejtë Turqisë. Unë ju falimëndëroj, juve si televizion Ora News, gjithë një një mbështetës të kulturës, të artit dhe juve të dyve një duar të rukitje nga na jo. Falemderit shumë edhe juve që keni qënë prezente dhe që na e solët edhe këtë produksion të veçanë, si kurse Miss Kuqezi me fituese në rastin konkret, po me dy fituese, po e themi, ja? Po e themi me dy fituese, sepse i kishim dy bukuroshet tona këtu. Falemderit edhe urojmë të keni një ditë. Falemderit. Do të shkëputemi së bashku për kam përshtypjen një klip muzikor apo publicitet, këtu do të na zbuloj regjia në këto qaste, ndërsa rikëthemi vetëm pas pak me psikologen tonë.